Mirëmëngjes dhe mirë se vini të nderuar teleshikues drejt për së drejti edhe ditën e sotme në ekranin e Report Televizion, nisim emisioni Shtypi i ditës dhe ju në këtë të enjtet të 25 Korrikut 2019. Do të shohim fillimisht titujt kryesor të gazetave dhe më pas do të jemi tek tema e ditës me telefonatat tuaja. Shqiptaria.com është e përditshme që si çdo ditë tjetër hap këtë pasqyrë Shtypi këtu në Report Televizion që sot mban këtë kryartikull. Betejë e re e opozitës, artistët dhe militantët e PD-LSI ngujohen tek teatri. Kjo është kryartikulli, ndërsa më tej keni mundësi të lexoni tension dhe përplasje me policinë tek ndërtesa e teatrit kombëtar pas zhvendosjes së disa materialeve. Protestuesit të udhëhequr nga Basha e disa ish deputet hynë me forcë në godin. Forcat e rendit u tërhoqën në mbrëmje. Kreu i Partisë Demokratike me teatrin po pastrohen paratë e drogës. Është ky kryartikulli, ndërsa shoqërohet pra edhe me pamje nga ajo që ka ndodhur ditën e djeshme tek teatri kombëtar. Më tej keni mundësi të lexoni Meta çon në kushtetuese ligjin për teatrin krim kombëtar. Rama, teatri do të ndërtohet, nuk ka mandat ta pengoj dhe Velia i pas kaq vitesh Basha shkon për herë të parë në teatr. Janë shkrimet kryesore të gazetës Shqiptaria.com në faqen e saj të parë. Kësti tret ishte përndjekurit lista e re me trashëgimtarët përfitues. Ministria e Financave publikon emrat, mund t'i marrin dëmshpërblimin po të sjellin dokumentet brenda 3 javësh, një material që e gjeni në faqen 12. Analiza ditën e sotme vjen nga Emisioni Shtypi, filmi shqiptar dhe blog Periferi në mal pash një zan nga Alba Maltezi. Ekskluzive, kuvendi i hap rrugë strukturës posaçme antikorrupsion për arrestimin e deputetëve. Zbardhen ndryshimet, janë ndryshimet e miratuara me 106 vota në rregulloren e kuvendit, votim i hapur për arrestimin dhe kontrollin e banesës së deputetëve. Shkurtohet afati për vendimmarrje. Në faqen 5 nga Adriatik Doçi keni mundësi ta gjeni këtë shkrim. Më tej tek gazeta Shqiptaria.com ditën e sotme keni mundësi të gjeni edhe këto shkrime. Hetimi për Metën, kuvendi 8 pyetje Venecias, a e shkeli ligjin presidenti, një shkrim që e gjeni në faqen 5. Çështja e Toyota Yaris, Lulzim Basha sot para 4 prokurorëve belg për t'u marrë në pyetje, në faqen 10 e gjeni këtë shkrim. I futi pistoletën në makinë polakut, kapet bashkëpunëtori i shërbimit informativ të shtetit. Ngjarja në Durrës, Graciano Hidri është ndaluar nga policia për 2 akuza pasi skenoi arrestimin e qëllimshëm të një polaku, material që e gjeni në faqen 11. Makinat me targa të huaja ku duhet të prerë policia e sigurimit kufitar. Rregulli për mjetet që futen në vendin ton, Autoriteti Mbikëqyrjes së Financave, kujdes nga mashtrimet jashtë vendit, materiali në faqen 8. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Shqiptaria.com me të cilën do të ndahemi për të shkuar tek gazeta Panorama e cila sot hapet me këtë kryartikull. Trashëgimtarët, kësti i tret, lista e re e ish të përndjekurve. Ky është kryartikulli për ditën e sotme. Ministria e Financave firmos ndarjen e parave të dëmshpërblimit për familjarët e të përndjekurve, lista e re e përfituesve dhe dokumentet që duhen, një shkrim që e gjeni në faqen 14. Më tej, Isuf Kalo sindikoi martesa e mbesës me djalin e Enverit dhe karrierën e Ramizalis. Pjesë nga bloku Ramizalia i mbijetuar i Fatlum i festivalit të 11 në faqen 18 dhe 19 e gjeni këtë shkrim. Më tej, të lexoni orët e përplasjes së artistëve dhe qytetarëve me policinë për teatrin, regjizori Budina në lot si më tërhoqën zvarr. Protestuesit futen në teatr për ta mbrojtur, policia tregon forcën por tërhiqet, Basha ngujohet me artistët, një shkrim që e gjeni në faqen 2, 3, 4 dhe 5, ndërsa në foto jeni duke parë gjithë çfarë ka ndodhur ditën e djeshme para teatrit. Në faqet e brendshme lexoni dokumenti Ruçi 8 pyetje e Komisionit të Venecias për shkarkimin e Ilir Metës, në faqen 7 dokumenti. Guvernatori Sejko gati plan për rritjen e kreditimit, në faqen 15, edhe denoncon Saljani mund të takohemi, përgjimi i prokurorit në dosjen Babale, në faqen 9 shkrimi. Reagimet Meta në kushtetuese, Rama nuk na merr peng minoranca, në faqen 4 dhe 5 shkrimi, ndërsa opinionet e ditës mbajnë sot të titull e tha mos bëni sikur nuk e dëgjuat nga Aurel Plasari në faqen 17. Kujteset çoroditur, e tunçmja dhe e patunçmja nga Visazhiti në faqen 16 dhe në faqen 17 Leonida Mërtiri sjell shkrimin pas hamencimeve në zgjedhje të reja. Nga gazeta Panorama do të shkojmë tek faqja e parë e përditshme SMAPO dhe të gjithë shkrimet. Protesta
Përplasja e paralajmëruar, teatri qëndron, artistët dhe qytetarët fitojnë betejën e parë. Tensione dhe përplasje përpara godinës së teatrit kombëtar, qeveria vijon planin e saj për të prishur ndërtesën. Aktivistët e mbështetur nga opozita arreshtohen në mbrojtje të teatrit, politika trazohet edhe më tej me qëndrimet pro e kundër shembjes së teatrit. Presidenti Meta depoziton në gjykatën kushtetuese kërkesën për shpalljen antikushtetues të ligjit për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Në faqen 3 vjen ky shkrim, ndërsa reportazh Lepusha e një bujtine turistike në Alpe, nga nduhet në faqen 12 dhe 13. Toyota Aris Basha sot në prokurori dëshmi për prokurorët belg. Prokuroria e krimeve të rënda ka konfirmuar ardhjen e 4 prokurorëve belg që do të asistojnë në marrjen në pyetje të liderit demokrat, i cili ka shprehur gatishmërinë plot për të dëshmuar materiali në faqen 5. Kryebashkiakët e Partisë Demokratike takojnë Bashën, nuk i lirojmë zyrat. Vendimi nuk ka vendim për formën e vijimit të protestës, por asnjë kryebashkiak i PD nuk njeh 30 qershorin dhe përrjedhoi ata do të vijojnë të qëndrojnë në detyrë në shërbim të qytetarëve. Në faqen 4 vijon shkrimi. Unaza e madhe, skandali i Daniel Haber në Albania, kompanitë e sigurimit do të paguajnë $2.6 milion. Kompania rezultonte e regjistruar nga Delaware në SBA, pas pritjes kontratës asaj do të sekuestrohet 10% e vlerës së procedurës së prokurimit të lënë si garanci në faqen 5. Mapo pikal, drama e teatrit turpron Tiranën, jo qeverin, në faqen 7 opinioni, ndërsa do të lexojmë edhe disa shkrime nga sporti. Nga faqja 9 deri në faqen 11, Kukësi gati të zyrtarizojë trajnerin e njohur. Mercato vjen qendër mbrojtësi shumë kërkuar, Partizani zyrtarizon Bodlor. Dënimi zënka me medel, Mezi pezullohet dhe gjobitet nga Kame Bol, një shkrim që e gjeni në Brendësi. Edhe duke lënë pas titullit kryesor të Mapos, do të shkojnë në këtë momente tek e përditshmja koha jon që hapet me kryer artikullin Pushteti i Ramës dhunon artistët tek teatri kombëtar. Jo vetëm dajak e shkopinj policie, por artistëve dhe protestuesve të ngujuar në sallën e teatrit, qeveria ju ndërpreu energjinë elektrike. Mizorisht, policia asuj të pishëm nuk lejoj pra tu jepej. Në faqen 3 vjen shkrimi. Më tej keni mundësi të lexoni presidenti Meta në gjykatën kushtetuese për teatrin, mjaft më me sundimin e oligarkëve. Në faqen 9 dhe 11 në foto shohim presidentin Meta pas dorëzimit në gjykatën kushtetuese të kërkesës për shpalljen antikushtetues të ligjit për shembjen e teatrit kombëtar. Të tjera detaje nga ajo që ndodhi dje, policia dhunon regjisorin Edmond Budina, ky është fundi i demokracisë, më ka tërhequr zvarr policia e diktaturës, më tërhoqën policët e Ramos në faqen 4 dhe 7. Protesta, artistët tek teatri kombëtar, ku je Ismail Kadare, hajde dhe na mbro, në faqen 6. Kreu i Partisë Demokratike, Basha në krah të artistëve, nuk lejojmë të preket teatri kombëtar, një shkrim që e gjeni në faqen 7. Nën kryetari i LSI-s, Petrit Vasili, Edi Rama dhe vandalet e tij sulm mbi teatrin, në faqen 8 e gjeni shkrimin. Forum kryeshërbëtori i Shqipërisë nuk e do demokracinë, nga Aurel Plasari, në faqen 15, dhe më tej do të lexoni Zëri i Suedisë për demokracinë në botë, nga Margot Wallström, në faqen 14. Rilindja duhet t'u kthej Shqipërinë shqiptarëve dhe teatrin aktorëve, nga Kim Mehmeti, në faqen 15, dhe koment nga Rea Godo, Shpirtrat e vjetër të Tiranës, në faqen 22. Kjo ishte faqja e parë e përditshme së koha jon. Në këtë moment do të shohim ballinën e gazetës Tema, betejë për teatrin, kush janë artistët e njohur që duan një godinë të re. Rikthehen përplasjet, Lulzim Basha udhëheq protestën. Është ky kryartikulli i kësaj gazete. Ilir Meta, Alia Izetbegović si model, Abaz Aliu si frymëzimi im, në faqen 3. Antena brenda familjes, Jari ballafaqon listën e aktorëve të teatrit përballë listës së aktorëve të politikës. Vetingu kthen në bankat e shkollës prokurorin e Shkodrës, është i paaft, në faqen 6 e gjeni shkrimin. Shohim të tjerë titull, zbardhen 8 pyetjet e Komisionit Hetimor për Venecian para shkarkimit të Ilir Metës si president. 8 janë përgjigjet që hetimori parlamentar për Ilir Metën kërkon të marrë nga Komisioni i Venecias para se të votojë shkarkimin e presidentit. Në faqen 4 është shkrimi. Ylli Kanina, nuk më njohur nëna kur dola nga burgu, më shkatruan jetën për një foto të Enverit. Në një intervistë për News 24, gazetari Ylli Rakipi u shpreh se kryeministri Edi Rama është rrezik për vendin.
Ai shtoi se ajo që po bën kreu i qeverisë është agresion ndaj teatrit ndaj kryeqytetit. Në faqen 4 keni mundësi ta gjeni shkrimin. Rekord në Ballkan, 390.000 shqiptar kanë marrë pasaportë të vendeve të Bashkimit Evropian në 15 vitet e fundit. Dikur ata ishin thjesht emigrant, tashmë shumë prej të ikurve në vitet 90 apo edhe më pas janë bërë qytetarë me drejtat plota në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Monitor ka përpunuar të dhënat e Eurostat lidhur me dhënien e shtetësive nga antarët e saj. Në faqen 11 e gjeni shkrimin. Editoriali i ditës vjen nga Merobaze dhe mban titullin Teatri si ardhmja e Lulzim Bashës. Çështja e teatrit kombëtar e godinës së re që do të ndërtohet e asaj që do të prishet dhe mënyrës se si do të ndërtohet është një temë e vjetër dhe e stërkonsumuar. Një vit më parë, për çdo ditë, debat ky ishte temë e ditës në faqen 8. Ilir Mbroja, një top ose një tank për Ilir Metën, tek Pallati i Drejtësisë, ndërtuar rishtat pranë ish-fusus së aviacionit në Tiranë bie në sy në mungesë. Askush s'ka menduar të sjellë aty një top apo një tank. Të paktën George Sorosit nuk i falet kjo gjë. Ai, dikush nga stafi apo djali i tij që viziton shpesh Shqipërinë, nuk duhet. Në faqen 8 e gjeni të plot shkrimin. Teatri i Partisë Demokratike para teatrit kombëtar. Basha si aktor parol nga Zilie Feçi. Ndoshta mund të duket e çuditshme, por 30 qershori ka qenë dita e mallkimit të madh të Partisë Demokratike, sepse në këtë ditë demokratët, por mbi të gjitha Lulzim Basha, kanë humbur gjithçka në faqen 9. Margot Wallström sjell shkrimin Zëri i demokracisë dhe zëri suedis për demokraci në botë. Në një nga arritjet e mëdha të shekullit të 20 ishte përhapja e demokracisë dhe zhvillimit ekonomik në nivel global. Demokracia ka treguar se është forma më e mirë e qeverisjes, ajo ofron përfitime ekonomike dhe sociale, por edhe paqe dhe stabilitet. Në faqen 9 e gjeni shkrimin. Lëm pas faqen e parë të gazetës Tema dhe titullit kryesor të saj për të shkuar në këtë momente tek e përditshmja dita që hapet me kryertikullin për Ramushin ekskluzive nga Shaban Murati. Si arriti Serbia me ndihmën e diplomacisë së përçarë evropiane të përmbys raportet reale dhe të marrë iniciativën diplomatike në shkallë ndërkombëtare duke sankcionuar pozën e viktimës. Është rasti i parë në historinë e diplomacisë evropiane që shteti agresor që ka ndërmarrë gjenocid dhe spastrim etnik ndaj një populli të fitojë jo vetëm simetrinë e fajit, por edhe të pretendojë veten si viktimë e popullit që sulmoi. Natyrisht, ky paradoks diplomatik është bashkëfaqësi e diplomacisë evropiane, por edhe bashkëfaqësi e diplomacisë dhe qeverisë së Kosovës dhe Shqipërisë. Në faqen 2 dhe 3 e gjeni shkrimin. Më tej do të lexoni referendum për teatrin, janë vërtet pakicë ata që nuk e duan prishjen. Çfarë ndodhi dje përpara godinës së teatrit kombëtar? Përplasja pro dhe kundër dhe pyetja pse ka qenë angazhuar personalisht kryeministri për një kull që në fund të fundit është private. Në faqen 4 e gjeni shkrimin. Replik mbi kujtimet e Kadri Çakranit për masakrën e Ballit, shkrimin nga Dalan Buxheri në faqen 14. Fundi i botës do të vinë nga jashtë, por nga liderët e marrë nga Arben Duka, shkrim dhe material që e gjeni në faqen 6 të kësaj gazete. Më tej do të lexoni realiteti politik i shoqërisë shqiptare është një humner nga Mojkom Zeqo në faqen 10. Në brendësi nga faqja 9 deri në faqen 16 keni mundësi të lexoni dalin tarifat vjetore të studimit master, vendimi i Senatit. Kush bashkëpunon për vjedhjet në urbanët e Tiranës nga Johana Lubonja dhe në faqen 12 nga Urontare. Kadri Çakrani, kush e organizoi kryengritjen e Fierit më 1935-ën, kujtimet i gjeni sot në brendësi. Nga faqja e parë e gazetës Dita do të shkojmë tek ballina e të përditshme sot që vjen me këtë artikull. Departamenti Amerikan i Shtetit, mesazh pushtetarëve të korruptuar. Do të shkojmë deri në fund reformës në drejtësi. Ka ardhur koha e llogaridhënies në Shqipëri. Një shkrim që e gjeni në faqen 2 dhe 3. Gati terreni për luftën antikorrupsion, 9 kandidatë të strukturës së posaçme antikorrupsion trajnim nga amerikanët, ja si zbulohen aferat përmes përgjimeve. Në foto shohim selin e Departamentit Amerikan të Shtetit në Amerikë, ndërsa më tej do të lexoni shkarkimi i Ilir Metës, zbardhet kërkesa e Partisë Socialiste për Komisionin e Venecias, ja 8 pyetjet e socialistëve që mund të sjellin fundin e presidentit, një shkrim që e gjeni në faqen 7.
Zbardhet kërkesa e majorancës për Komisionin e Venecias sa i takon shkarkimit të presidentit Ilir Meta nga detyra. Gazeta e tregoi pak ditë më parë se futja në lojë e Venecias e zvarrit procesin, por nëse komisioni mbështet argumentet e majorancës socialiste, atëherë edhe shkarkimi i Metës nga gjykata kushtetuese është i sigurt, shkrimi në faqen 7. Më tej do të lexoni Rama fut në skaner ministrat të gjithë në raportim për përmbushjen e objektivave, kush ka dështuar rrezikon largimin në vjesht, në faqen 8. Zbardhen vendimet, 60% e antarëve të Partisë Socialiste të punësuar në administrat përjashtohen nga Kongresi, ja kriteret për krerët e ri në deg. Zbardhen vendimet e Asamblesë Partisë Socialiste sa i takon zgjedhjeve në parti. 2 ditë më parë kryeministri Edi Rama ka njoftuar se në shtator Partia Socialiste do të futet në një proces zgjedhor brenda partisë, ndërsa në janar të vitit të ardhshëm do të mbledh Kongresin. Në faqen 9 e gjeni këtë shkrim. Më tej do të lexoni vettingu pezullohet dhe rikthehet në krye. Pezullohet pra dhe rikthehet në shkollë. Kryeprokurori i apelit në Shkodër. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit ankimon vendimin e KPK për Kastriot Selitën. Komisioni i pavarur i kualifikimit ka vendosur të disiplinojë sistemin e drejtësisë në gjitha aspektet, teksa deri më sot ka patur shkarkime për mos justifikim të pasurisë dhe lidhje me krimin. Dje është marrë vendimi i parë sa i takon aftësive profesionale, në faqen 6 shkrimi. Skandali i Veneto Banka i lidhjet me rusët, kompanisë që mbledh borxhe tek Qia, tranzit e regjistruar në parajsat fiskale. Dalin në dritë të tjera detaje nga skandali me falimentimin e Veneto Banka. Ikja e bankës italiane nga tregu shqiptar ka kaluar jo pa bujë, pasi shumë punonjës dhe kredimarrës kanë mbetur në mëshirë të fatit. Për ata që nuk e din fiks historinë, në 2017 qeveria italiane ka marrë vendimin. Genceiko dështim total në krye të Bankës së Shqipërisë, bie sërish kreditimi, guvernatori mashtron hapur qytetarët për performancën e bankave. Genceiko do të mbahet mend si guvernatori më i dështuar në historinë e demokracisë shqiptare, por duket se vetes i ka shtuar një tjetër rekord, atë të mashtrimeve, që kur ai mori mandatin e Fullanit, ekonomia dhe sistemi bankar po shkojnë në zgrip, në faqen 10 dhe 11. Rikthehet debati për teatrin, militantët e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për integrim me artistët përplasur me policinë, 10 persona ngujohen brenda godinës. Rikthehet debati për shëmbjen e godinës së teatrit kombëtar. Prej disa ditësh artistët kanë paralajmëruar se po planifikohet shëmbja e godinës dhe dje situata ka agravuar, që në orët e para të mëngjesit, në faqen 4 e gjeni shkrimin. Më tej do të lexoni Meta Basha u rrëmben kauzën artistëve, presidenti dorëzon padinën kushtetuese, Edi Rama asnjë tërheqje nga shëmbja e godinës. Kauza e artistëve të cilët protestojnë kundër shëmbjes së godinës së teatrit kombëtar duket se ka rënë tërësisht pas ndërhyrjeve politike të kreut demokrat Lulzim Basha dhe presidentit Ilir Meta, në faqen 5 shkrimi. Komentet dhe analizat vinë sot në faqen 16 dhe 17 nga Jessica Gjuveli. Mos rehabilitimi i të përndjekurve politik. Nga Ylli Meqe, ne që vuajmë padrejtësitë e hershme, por edhe moderne të historisë, dhe nga Besi Bekteshi, e shumtuar si esull dhe i pirë. Kjo ishte faqja e parë e gazetës sot dhe krye artikulli i saj, ndërsa do të shkojmë tani më tek e përditshmja Telegraf për të parë disa shkrime. Rilindja tua kthej Shqipërinë shqiptarëve dhe teatrin aktorëve. Analiza nga shkrimtari Kim Mehmeti. Ne donim një Shqipëri që do të jetë strumbullar, rreth së cilës të bashkoheshin vlerat dhe forcat kombëtare, por ajo bë përbashkuese e hajdutëve dhe kriminalëve politik, ku çdo gjë mbeti e copëzuar dhe kryeministri e ndjen vetveten si kalorës, popullin si deve e kritikët e tij si qenë, në faqen 8 shkrimi. Profesor Dr. Aurel Plasari sjell shkrimin kryeshërbëtori jo vetëm nuk njeh demokracinë, por as nuk e do atë. Heshtën edhe ca institucional në Tiranë. Në faqen 5 shkrimi. Ish ambasadori Vili Minarolli, standardet e dyfishta dhe kërcënimet e zotit Parmel nuk prezantojnë një qëndrim serioz për Kolumbinë e Evropës, në faqen 8. Specialisti Fadil Kepi, ligji i ri për pensionet suplementare të minatorëve të nëntokës, të naftës, gazit dhe atyre në metalurgji, në faqen 10 dhe 11. Shqipëria tretet shqiptarët shuhen, është ky një tjetër shkrim. Shqipëria thyen rekordin ballkanik, 390.000 shqiptarë kanë marrë një pasaport vendeve të Bashkimit Evropian. Brenda vendit spitalet shqiptare arrin një tjetër rekord për numrin e shtuar dhe vdekshmërinë foshnjore, në faqen 14 dhe 15. Qendresa e teatrit kombëtar është qendresë për demokracinë.
Artistët dhe qytetarët të ngujuar brenda në TK nisin kauzën finale përballë rrethimit policor. Ligji për prishjen e teatrit kombëtar depozitohet në gjykatën kushtetuese dhe artistët i bëjnë apel intelektualëve. Flasin Meta, Rama, Delvina, Budina, Xhixho dhe Kraki. Një shkrim që e gjeni sot në faqen 4. Më tej do të lexoni në rubrikën Politika e ditës, kryebashkiaku Xhelal Hamziu nuk do të lirojmë zyrat. Deri standard, Rama dhe Thaçi bën marrëveshje për kufinj dhe vendi ynë me më pak makina në Evropë në raport me njerëzit. 5, 8 dhe 14 janë faqet ku i gjeni shkrimin. Suplementi mjekësor, Anila Kalleshi, hipertensioni, faktorët e riskut, shenja, trajtimi dhe këshillat për stinën e nxehtë. Ja 5 shkaqet e riskut të tendineve, diagnoza dhe terapia. Një shkrim që e gjeni në faqen 22. Rubrika Mozaik dhe aktualitet, Bektash Bej Çakrani, ministri i Thesarit në qeverinë e Vlorës para se ta ekzekutonin, debaton me Mehmet Shehun në faqen 18 dhe 19 shkrimi. Këngëtari i polifonisë Tartar Avduli, ja si e morëm në festivalin e Gjirokastrës çmimin me këngën e Enverit në faqen 16 dhe dosjer prodhim i arit dhe argjentit në uzinën e Bakrit Rubik, standardizimi dhe depozitimi në Zvicër në vitin 1988, shkrim që e gjeni në faqen 20. Opinioni dhe komenti gjithmonë qofsh me faqet bardhë, Ramush Haradina nga Frank Shkreli dhe rilindja ta dhurojnë ndërtesën e ish PPSH nga profesor doktor Arben Malaj, një shkrim që e gjeni në faqen 5. Nga Gazeta Telegraf është momenti për të parë disa këshilla mjekësore të cilat vijnë të pasqyruara në faqen e parë të gazetës Supershëndeti, që për sot mban këtë kryartikull për veshka, mëlçi dhe stomak, kura e radhë me limon dhe hirë që shëron 3 organet. Hira përmban 16 lloje proteina, shtet minerale, vitaminat grupit B, aminoacide, enzima dhe elementë të tjerë terapeutik që e bëjnë të krahasueshme me qumshtin e gjirit, si të krijoni kura unike me bazë hirën për veshkat, mëlçin dhe stomakun në faqen 22 për të gjithë personat që mund të jenë të interesuar. Llojet e pneumonisë, rregullat bazë që të kalohet pa ndërlikime nga doktoresh Silvana Sadria në faqen 9. Ndërsa më tej, doktor Edmond Haliti, dhimbja e gjoksit, kur është urgjente e zemrës ose palidhje në faqen 3. Gurët në tëmbth, formula unike për lëng turshie që shkarkon gurët në tëmbth. Në faqen 15 e gjeni shkrimin, sëmundjet e mëlçisë nëse vuani nga mëlçia, plani me 20 ushqimet për terapi afagjate në faqen 19. Dhe më tej, prostata dhe impotenca, terapia me fiq të thatë që qetëson prostatën, u jep fuqi meshkujve në seks. Në faqen 5 keni mundësi ta gjeni këtë shkrim, ndërsa më tej do të lexoni nga doktor Roland Zelia, hiperglicemia dhe hipoglicemia si trajtohen urgjencat diabetike në faqen 2 dhe 3 e gjeni këtë shkrim. Më tej do të lexoni doktoresh Ornela Marko në faqen 2 si ulet egërsia e astmës pa shkaktuar në komplikacion, në faqen 11 ndalni sklerozën, formula e bajameve me qumë është bio për sklerozën e shumfisht dhe ushqimet për anemin në faqen 23. Anemia 8 ushqimet terapeutike që të rrisin hemoglobinën. Intoleranca ushqimore mjaft të mbushe me ilaçe, por bëj një test të intolerancës në faqen 24 dhe impotenca, kura e mjaltit, rivjen mjalti numër 1 për impotencë dhe pjellori, porosisni versionin original në faqen 10. Kjo ishte edhe faqja e parë e gazetës Supershëndeti, ndërsa në këtë momente do të lëm pas gjithat përditshmet pra që ishin aktualitet politika apo shëndet për të shkuar tek ato sportive. Bëhet fjalë për të përditshmen Panorama Sport, e cila hapet me kryartikullin Rebelohet ngo Tirana, Mandrodhi janë mosmirnjohës. Ky është kryartikulli. Sulmuesi anglez shpërthen ndaj klubit u kruajtën me një njeri që ka personalitet. Në faqen 6 dhe 7 keni mundësi ta lexoni shkrimin. Opinioni i ditës vjen nga Sulejman Mema dhe mban titullin Duhet të shpëtojmë futbollin, koha për ndërhyrje është urgjente në faqen 8. Më tej, skenari i Federatës Shqiptare të Futbollit, Bishdili, jemi në dieni besa për superiore. Një shkrim që e gjeni në faqen 11. Sot në orën 17:30, Partizan sot nuk duan filma me Sherif. Nga faqja 2 deri në faqen 5 flitet për sfidën e rëndësishme, Asani drejt stolit, Lerda gati ti mundi Moldavët dhe demat nuk përmbahen, ofertë zyrtare Valdet Ramës në brendësi i gjeni këto shkrime. Duro trajneri Kuksit, ja pse sfumoi Daja.
Për mbysjen e stolin e nën kampionëve, klubi afron edhe sulmuesin Mirlind Daku në faqen 6 dhe 7 dhe mëtej luftëtari Seiti dhe Braho Tavo të kishte ikur më parë në faqen 10. Trajneri Vaznia Jonus e nis me presion në faqen 10, ndërsa para se ta mbyllim me këtë të përditshme, shohim disa shkrime nga futbolli evropian. Misoria fiton Juventus, Ronaldo, Interi i Contes fantastik në faqen 14 dhe 15. Turneu veror, Milan humbje me dhimbje ndaj Bayernit. Spanjë, Reali rigjen Belin, Asensio humb sezonin dhe mëtej në faqen 20 dhe 21 keni mundësi të lexoni dridhet Barça, Federata mund t'i bllokojë Griezmannin. Shkrime të cilat të gjitha përfundojnë shtypin e ditës nga Panorama Sport këtu në Report Televizion. Siç e vutre një pjesë e madhe të përditshmeve kishin zgjedhur që sot të hapnin faqen e parë me ato se çfarë ka ndodhur ditën e dieshme tek teatri kombëtar. Punonjësit e teatrit nisën punën për zhvendosjen e materialeve të brendshme, por menjëherë pati një protestë e cila ka vjuar në fakt gjatë gjithë këtyre muajve, por dje konkludoi në tensione dhe përplasje mes forcave të policisë, ndërsa nuk munguan edhe mbështetës së Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, por edhe figura të rëndësishme të këtyre forcave politike, me vetë kryetarin Lulzim Basha apo Petrit Vasili nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Edhe artistët janë të ndarë pro dhe kundër në faktin nëse duhet shëmbur apo jo teatri. Një pjesë atyre që protestojnë prej muajsh thonë se nuk mund të shuhet historia e një populli në gjitha historia kulturore me një veprim fadrome, ndërsa nga ana tjetër ka nga ata që mendojnë se teatri kombëtar aktual është në kushte jashtëzakonisht të vështira, qoftë për të realizuar punë, por qoftë edhe për spektatorët të cilët shkojnë për të parë shfaqje dhe për këtë arsye duhet një teatër i ri. Ekziston edhe një grup tjetër artistësh të cilët janë sikurse marrin nga të dyja palët mendime, duke thënë se janë dakord që të ndërtohet një teatër i ri, por në asnjë mënyrë të shembe teatri ekzistues, i cili në fund të fundit edhe nëse nuk shërben për gjë tjetër, mund të jetë një muzej mirë për të njohur të gjithë brezat në vijim me ato se çfarë ka bërë teatri kombëtar, siç quhet sot e teatri popullor, siç është quajtur në kohën e diktaturës. Megjithëse në rrjetet sociale apo edhe në për mënyra të ndryshme diskutimi, është ngritur një pikë pyetje në lidhje me dëshmërinë e një proteste të tillë në një moment kur politika fut duart. Partia Demokratike dhe Alianca për Teatrin, pra e cila është krijuar për të mbrojtur këtë institucion, do të nënshkruajnë sot në orën 11:30 një marrëveshje që ka të bëjë pikërisht me faktin që ky teatr do të shpallet monument kulture sapo Partia Demokratike të vi në pushtet. Ndërsa kemi ngritur edhe një pyetje në fakt, a duhet pranonin artistët që protesta për teatrin të përdoret politikisht nga partitë opozitare? Dhe siç shihet nga votimi i deri tanishëm, 78% janë jo dhe 22% kanë votuar po në lidhje me këtë sondazh që kemi publikuar tek shqiptaria.com dhe Report Televizion në për rrjetet sociale. Për momentin do të presim telefonatën e parë në studio, ndërsa keni mundësi gjatë gjithë kohës të jepni mendimin tuaj. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje nga Shodra. Mirë se erdhe. Po, më thuaj. Çështja e teatrit i kam pasur çdo gjë me fjalë, është shumë e rëndësishme për shkak teatri, se është teatr popullor, ka vetë emrin popullor, por është diçka se të gjithë këta drejtuesat politik si Lulzim Basha, si Edi Rama kanë pasaporta për shembull evropiane, njëri franceze, tjetri e ka një vend tjetër, edhe janë gjëna shumë e rëndësishme këta punë. Ashtë mira vetë Hollanda, vetë Franca, vetë këta gjëna, këto që i kanë edhe shtetas vetë, edhe drejtojnë në politikën shqiptare, i kontrollojnë një fije mirë, ata kanë ata vetë teatra, kanë gjëna, kanë popull dhe gjëna. Këtu herë nuk po pyetet as se kush është popull, as se kush është teatri, as çfarë vlerat kanë, as një gjë për e gjëjt. Tu nuk funksionon as ministritë në rregull, as prokuroria, as gjykatat, as kurrë, çdo gjë janë drejtim politik, si jo për diçka tjetër, po kanë futur në fes ata që do të bëjnë se çka të thonë. Prandaj është veprimi të spaku, është veprimi edhe te kushtetuta, po dhe kushtetuta është shumë e djallëzuar. Ta kontrollosh kushtetutën në punën e majit, është diçka që asnjë gjë nuk gjen në drejtim. Lë shumë vende për interpretime. Ose teatret, ose gjona. Pra, teatr është bërë në kohën e komunizmit, teatr edhe sot. A i vjen marrë qeverisë shqiptare, ose parlamentit, ose kujdo që me deklaruese në Shqipëri ka pas dy lloje burgjesh, burg po
politik edhe burg ordinjer gjoja ekonomik se një është të kanë gjoja se ju interesohet të kjo punë pra. Gjithë populli shqiptar ka kanë teatr edhe menimi im është teatri të herëtin popull çfarë të thënë populli le të bëhet për teatrin. E qartë, po ti mendon që duhet përdorë nga politika për popullin. Nuk janë të bëhen që asnjë për popullin, për interesat e tyre frika nga spaku, nga gjanët e dyja, si të majta, si djatët. Po të kontrollohen fonën majtë nga nërkomtarët, nga Amerika gjatë, se për bërë këtë punë, se populli janë të vujtë shumë. E qartë, mirë. Faleminderit. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit, do të shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës, pra jemi duke diskutuar nëse partitë opozitare duhet ta përdorin proteste. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Sa për teatri para forsimisht, këtu po të hy politika, se që puga politika me këto punë morë besi, po kjo skandalur, Bërë thonë që teatri popullor, qa teatri popullor është ajo? Ajo është një bërë si kasole nga ligatit mora, që këndori për Erveroqë. Qa është dhavo? Popullin dojnë dërtes, po kështu ta dhe stadiumi ishte taniri morenik dhe stadiumi. Po ka ndryshorë koha, morë, është bërë Tirana 1 milion e gjysë, morë, po vetë 2 milion. Atje duhet vetë njerëz, më të hyrë njerëzit, vetë thonë ata që atje më bërë, atje të gjitha në kohë për atë teatër, ku është trangele, po kanë interesa për tokë për pronë ata, si që kishin atje të nga jo, në la pak të Universitetin Bujësor, që ishin darë tokë ata, të kanë ata dhe mbrojnë interesa dhe tyre ata të kërkojnë kërë, nuk harojnë që i shikojnë dhe populitit gjitha. Që s'kam për krejë popullore ata, dhe kush dhe në atje gjire, ta liqaj bashkë me ato tjetëri, që vodhin parat e tjerve, që u dha parat e vodhën. Aty tali figurat dhe gjeneruar morë besi. Po në shkatruar, po ne o të ndërtojnë Shqipëria morë, pa lasë. Mirë, e qartë. Falenderoj zotërin që bërë pjesë e këti komunikimit drejt për drejt, shkojmë dhe telefonata e radhës, mirëmëngjes, përshëndetje. Një dita. Mirë se erdhe, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Mirë si u gjeta. Po. Gjitha të që anë odhë dje. Po. Nuk është era parë që kërë-ministër kjo severi provokon në gjarë tila, edhe ndidhje me teatrin, ju thotë ka 2-3 muaj që janë po protesta, por nuk është e vërtet, por gjithësisht ti nuk e faj, sepse televizioni juj në mënyrë absolute nuk i ka dhënë protestat e përditshme që kanë zhvilluar artistat në oborrin e këtij teatrit. Gjithmonë unë metëm në atë kuadrin e medjave se për Edi Ramën e kena marrë vesh se çfarë sollatit është si thonë në Shkodër, por gjithsesi kjo severia dhe Edi Ramën lutet mas ndërprej, në shoqërinë që ne kanë ndërprej komunistin. Mirë, kalojmë tek telefonata tjetër, nuk mund të më tregoj askush mua se si të bëj moderimin e emisionit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Përshëndetje. Po, atëherë më thuaj, cili është mendimi juaj për temën? Bëhet më për punën e teatrit, për më e prek ose më e prekshëm. Unë kam mendimin që ai prekët e bëhet një teatri i mrekullueshëm i mirë. Për kombin shqiptar, për gjithë shqiptarët. Ai ka marruar, ai në fakt mendim teatrit, sa. Po. Por ne, unë kam mendimin që ai prekët. E bëhet një më i bukur. Po. Përshëndetje. Faleminderit që bërë pjesë e këtij komunikimit të drejt për drejt. 78 me 22% vion tjetë deri në këtë momente përqindja e votuesve në lidhje me temën e ditës, pra mendonin që duhet të lejonin artistët që partitë opozitare ta përdornin protestën për qëllimet e tyre, ndërsa do të kalojmë tek një tjetër komunikim. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se erdhe. Dëgjoj, jo të prishë, po të rrafshohet. Të rrafshohet komplet. E të boti teatri atje, si që ka mendu, për zotin e komisionen, të rrafshohet edhe të boti teatri në Tiranë, që më flasë nga Tirana, e du të shofi teatri të rri aty. Që o bo sheshi, të boti teatri, boti ajo tjetra matematon, edhe të di që vinë turistat në gjithë bota edhe të shofi aty. Mirë për nuk le Ilie Florini. Ilie Florini është bo kërë prokuror, ishtë balur kërë prokuror. Dërzim Basha
gjyqtari i Partisë Demokratike, nuk lënë ata. Ata vera aty kot, aja s'është politikë o zotni. Aja ka marrë vendim qeveria të le të bëhet teatri aty, të vendosat, leson, dhe të hodhin të mus aty dhe të largohen ata që vetën që janë aty. Që i qafët, sa aty në gjo, nuk jenë ata që i kanë qenë aty dhe bëjnë teatr. Ata janë aty sa përsekutu që u shohë të haram leku i që marrin nga populli shqiptarë, se qenë burg, a duke futi populli shqiptarë burg ata. I futi liqi, kushtetuta në kohën e monizmit. I shohë të haram leku i që marrin. Edhe hapën për pjetë aty edhe kundra policisë. Policia po e dje i gabim aty. Ti se hodhi të mus aty fat një herë, e të largohin ata që dukshin për aty. Se në bëhë punë kështu, o zotni, si që ka jo më prishët. Ore, ajo të prishët, ajo të ka vendos, edhe rruga Qashtërit të bëhet, edhe teatri të bëhet. Gjithë të bëhet ata që ka thonë, aji konkreta, aji rrugmat, aji prave i qofë që e bënë. Si shmoni ata kushe sportit aty, e ka përbukurin zotët ke qëtë të shofë. Në 2020 aty ke qëtë flu sport, për rëdi, e të shofë. Ka më mirë mohët, që të bëhen dërtesat e reja, e preparohen, e të regullohen, e të bëhen të reja. Vëhet lëzim bashkë, se aji lëzim bashkë këtë të marë pushtetin. Nuk me pushtetin ajo zotni. E i që së menje. Nuk marë me shivet aty e shivet e kukës. Nuk me pushteti. Ashtu, si shpër dhe për nej. Ashtu të rekohet me jetë të shkojnë burë. Se para partitës janë shkru aty këtë telefoni shive aty e kje aty, që i lëzim bashkë a pasa marë pjesë aty ke shpje baro. Në krëmërin. E di mirë që mëj bëhat, që mëj shkru në mirë populli. Që e di populli kush është lëzim bashkë. Pra një kush politike, që mu ka a i po desh me bëmë e tijë, shkën bëjmë i tijë ati kur bërbë, edhe. Mirë. Për shëndetje edhe... Të falenderoj. Të falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt, do të shkojmë tek një tjetër telefonat, mirë mëngjes, për shëndetje. Për shëndetje, mirë se erdhët. Mëngjesi. Po, falenderoj që bërë pjesë e emisionit, cili është mendimi juaj për temën? Mëngjesi. Të lutem uli pak zërin televizorit dhe ndëgjë përmes telefonit. Po, për teatrin, desha të qas pak. Po. Si ka mundësi që hinë politika në të teatri që është për gjithë popullin kryesisht. Por kërkoj precedentit se nuk nërhyni kur u qartë në fabrika në Shkodër, uzina e televe, fabrika në Elbasan, fabrika shumë në Shqipëri, se të qunë Partia Demokratike për qartën vetë, bashkë me Ilirmetën, si ka mundësi këtë popull, me dash me regullo diçka, s'duhet ta rregullojnë. Po i qartë se bani Enveri, tash kush i bani këtë, i bani Partia Demokratike, ose LSI-a, ose Socialistja, nuk i bani kur një. Si ka mundësi këtë popull që nuk po mërë vesh, që na do të shkojmë për para në Evropë, këta s'na lanë, ne djetët pa drejta ka sa të dush. Po lizje do t'je lizje, për që me shkatrojë dhe shka, Faleminderit edhe ju që bëni pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt. Në fakt, po pyesim pra edhe për faktin nëse duhet përdori nga politika kjo lloj proteste. Mirëmëngjes, përshëndetje. Do të presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes, besi. Mirë se erdhe, faleminderit që bërë pjesë e emisionit, zotri. Unë jam dakord teatrit bëhet, valla. Se unë nuk mund të rrit tani me shtëpinë e Kosën Verit, vetëm tani paroja këtë gjithë jetën me atë shtëpi, se kështu i bie tani. Kam një shtëpi të Verit, Kosën Verit, 2 dhoma i kuzhinëve, 3 tani gjithë familja me atë ngushticë. Prandaj sot ka kohë për ndryshim. Të ecim përpara, të zhvillohet vendi. Jo të rrim ne me atë teatr që është si ndërtesa kishave e vjetra kohës. Unë habitem, dhe të politikanë çdonë atje. Të dunë fitojnë pikë nga populli, jo që ne po ndihmojmë artistë. Artistët do të jenë dakord vetë, të dalin frasin që të ketë ndryshim teatri. Që çdo njeri të shkojë të fuzë si zotëria tjetë, shikohet të kënaqet. Po jo, tash shkojë gjithë jeta me politikën e shqiptarëve tonë, që duan karrikët. Edhe dalin bëjnë deklaratat gjithë ditën në hojin, trojnë në hojin. S'ka çdo 2 minuta deklarata, ky deklarata ai. Jo vëlla, s'bën të ecë përpara. Si që ka e zgjithë bota. Apo të lejmë në rrugët e kohës e vetë me atë ngushticëve të jetë në shoferat. Se që i bima thasë, zbërëm të riparojmë. Jo, vla jo, të zhvillohet, zjerohet çdo gjë. Kjo është gjithë puna.
Mirë, qartë, faleminderit gjithë mirat edhe për ju, një ditë të mbar ju uroj, do të shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Shef, kam me diskutu, që jam të një atë, jam të një të njërës që shajnë e diramën e në rejtë të fëllë pra që ka këtë. Në qëse të blepi drejt me fëllë, ju faleminderej. Po, të jap shumë të drejt vetëm të lutem mos u ndal çka kanë thënë tjerët se do hyjmë në konflikte kot. Më mirë jep mendimin tënd dhe je i lirë të flasësh sa duash. Nuk shaj ka unë flas realitetin. Po, më thuaj. Alo. Po, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. A je atë në raport? Po, drejt për së drejti, ne jemi. Po. Unë habitim që çfarë kërkojnë këto njerëz të fillu të lirë veta, të gjithë këto që janë hajnat e Shqipërisë. Nuk mund të thamë për Lulin, se Luli është hajnë e djalëri. Punën që ka bëjë Derama në Shqipëri, edhe në Tiranë, e në gjithë vendin, edhe stabilitetin që ka kriju, edhe punën e mirë, edhe teshti bëjnë lajka këto edhe dele banë edhe për një turmës, një turmë me 200 vetë që i lirmeta, një president që s'ka ftyrët dhe gjithë pushtetet me lek i ka ble vetë. Qa është ki mostër, më? A du të ketë vetinga, du të ketë drejtësia, ka në gjitha anë vilipoje, në gjithë Shqipërinë ka hotele, restorante, resorte, qa është ki njeri, më? Qa është ki njeri, më? Qa kërkon këmër, a i shorvin syta jo, që kërkon në rëzun pushtetet, me banë pushtetet. A i teatrit letë të tërta, po kërkojmë tërtim, po kërkojmë rrugë, infrastrukturë, lëvishta, gjithë bëjmë, apo kërkojmë luft këto, Sala dhe Monja dhe Iliri. Ka që kisha, nuk ka ma të gjajë për shnes. Mirë, faleminderit që bërë pjesë e këti emisionin të drejt për drejt. Ju kujtoj faqen shqiptara.com në Facebook, aty ku është i publikuar sondazhi edhe që mund të jepni pra mendimin tuaj, gjithashtu report viztv.al nga gjithë bota, por ju që nuk ndodheni në ambientet ose brenda territorit shqiptar, por jeni jashtë, keni mundësi të na ndiqni dhe ne me këtë rast edhe ju përshëndesim kudo ku ka shqiptar. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, vetëm të lutem uli pak zërin televizori. Jo. Po. Për sa për këtë temë sot, ke godit më në shenjë. A i teatër zoti Besi, të ndëgjën në gjithë shikusit televizorit juj, është ndërtuar që shkoj italizë dhe ka shërbirë si shtëpi publike e ushtarëve italianë. Dhe më vjen keq me meriton cekën në onë që e qoj fjallim, po nuk e plëtsoj. Ka janë artistët tonë, zoti Besi. Ka janë analistët tonë, që vjedhen veç vrejër. A i do të prishet sa më shpesh dhe të filloj fidanisht një re. Me sa di, është një projekt nga një firmë prestigjioze europiane. Panaj, aja do shem, për më vjen keq për këto njës, për ato pseudo artistë që paracitën ato, që veç artistë nuk janë ato zoti Besis. E di ku shenë artistët e teatrit popullor, tjeti shumë mirë. Që të mos i përmenë se të markohen, po të përmenë. Ashtë një nga ato nuk janë. Na do një i Shtopit, qa që i djallë me ta shishe ujtëj, vetë artist do goshtëj, a i artist, atë amatore, atë rrugë dhe ne me përve qështë. Mos ndalemi, se kush do ka drejt protestoj, të lutem, mos ndalemi se si është, sa jaftë është njëri, sa jaftë është tjetri, ne ndalemi të thelbi, nuk duhet merremi fare me individi. Të lutem, më lërë të lutem. Përse ato këtë politikamët që në shkët e bashkohen me ato protestusit. Shak do Lulzim Basha të më zoti, i bëni po Lulzime gjithë mënyrët e proteste, nuk fiton Lulzim Basha, harrojnë atë. Ai person është person i degradum dhe shfar do lloj metode të përdori, ai nuk fiton. Prandaj do të lutesh shumë të gjithë
Atële të shmazën në protest. Le të largohen të lejnë qeverinë, bashkinë të punoj dhe të fillojnë ndërtimi ati objekti sa më shpejt. Tirana po merr ndryshim jashtëzakonisht të madh, po krahasohet me shumë qytete europiane. E qartë, e qartë. Prandaj, le t'ja bëjmë edhe këtë që e ka mangë Tirana. Çdo gjë e vjetër zoti besi dozën e sumi i tre. E reja është progresi, e reja është kultura. Prandaj, i bërtire e Tiranës le të shpejtoj punën dhe të hunë themelët. Ati, pastaj ku të ndërtohet, këto zotrit e di që do të vinë teatr, për e të vejnë syze zeza që nuk e shikojnë dot. Që e artistët jesë djejnë? E qartë, e qartë. Mirë, të falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimit të drejt për drejt. Ju lutem na mirë kuptoni kur duhet ta ndërpresim komunikimin, po kur shkon shumë minuta që flet vetëm një njeri, pastaj ka të tjerë telefonues pra që rrin duke pritur dhe nuk kanë mundësi që të bëhen pjesë e emisionit. Mirëmëngjes, përshëndetje, telefonata e radhës. Mirë se erdhe. Mirë, faleminderit. Si jeni? Një koncepti tim. Po. Si ka mundësi që në portale ne lexojmë dhe dëgjojmë nga më të ndryshme të vjedhje, duke filluar që nga Ilir Meta, Sali Berisha, Edi Rama, ndërsa në televizion e këto probleme nuk dalin. Çfarë është kjo? A mund të më tregosh? Nuk po varet te serioziteti i portalit për shembull, e kupton sepse nuk jo për rastin fjalë, po televizioni jeni një pushtet si ti dhe ata kanë të njëjtin formë pushteti. E kuptoj, po është në qoftë se portalet mund të publikojnë çdo gjë, televizioni verifikon gjërat para se të bëjë publike. Më fal. Po. Duhet një përgjigje specialiste, nuk do përgjigje kështu unë. Pse unë që punoj në media nuk e di kam si funksionojnë gjërat, domethënë. Shiko, edhe një, jo. Në portalet ti si gazetar, më fal, ë? Po. Me që po flas bash. Jo, s'ka problem. Në portalet ti merr. Po. Portali Filan ka thënë që Ilir Meta është hajdut sepse ka vjedhur këtë. Ku i ka dokumentet portali Filan që ka thënë diçka të tillë? Ke parë faktet, ke parë argumente, prova. Se mund të them edhe unë gjithë ditën këtu që njëri është hajdut, tjetri është hajdut, po duhen prova. Politikani le të merret me portalin, jo me mua. Dakor, pra, po këto lajme shpërndahen më pas në publik dhe publiku i beson gjitha dhe kurse janë të vërteta. E tuaja si gazetar, të lutem shumë, gazetari ka të drejtë të japin çfarë dëgjon. Jo, pa e verifikuar, si u jep ka çfarë dëgjon pa e verifikuar. Unë mund dëgjoj 1000 informacione në ditë, janë vetëm 2 të sakta, tani ta mbush publikun me lajme të rreme. S'është rreme. Po ku nuk ka prova dhe argumente si që në ka? Pra ky është gabim jot që ju bëni propagandë antipopullore dhe gënjeni popullin. E qartë. Teatri kështu. Jo, teatri të tjera interesa ato. Prandaj ju lutem, unë kam këtë koncept që ju si gazetar bëni pushteti 4. Po. Si portali, si ju jeni një. Njëri thotë është narko kriminal, tjetri thotë është burri mirë. Njëri thotë kështu, tjetri shumë. Këtë të se thosha unë të gjithsesi, unë jam shumë i hapur për këshillat dhe të falenderoj. Ata që më dëgjojnë, ata soi gazetar rumsus, që bëjnë gazetari gjoja shkencore, u bë këta mirupafsh. Faleminderit që bëhet pjesë e emisionit. Unë kam shumë respekt për televizikuesit edhe për sidomos për ata që na telefonojnë me 2 minuta për të shpjeguar që tregu i portaleve është në lulëzim. Edhe unë që mund mos jem fare gazetar dhe që nuk kam fare lidhje me gazetarin, mund të hap një portal timin dhe të publikoj çfarë të dua pa patur asnjë lloj filtri, asnjë lloj kontrolli, asnjë lloj cënimi pra ose censure nga askush, sepse tregu i portaleve kështu funksionon. Ndryshe nga portalet, televizionet janë pak më serioze sepse para se ta publikojnë diçka sigurisht që duhet ta bazojnë ato në fakte dhe në prova. Nuk po them që ne jemi më mirë, ata janë më keq. Ka sigurisht portale që janë shumë më të mira se shumë televizione, ama në përgjithësi tregu i portaleve këtë lloj specifike ka që mund të publikojë çdo gjë pa patur ndonjë lloj filtri. Pastaj për të tjerat jeni të lirë të ndiqni këtë doni, është në dorën tuaj, nëse do ndiqni një televizion, një portal, mjafton që jeni të informuar sipas mënyrës që ju doni, sepse ndonjëherë mënyra që ju doni nuk është e vërtetë, apo sidoqoftë është e drejta juaj të bëheni pjesë e informacionit ashtu siç ju doni. Gjithsesi, unë falenderoj çdo që merr mundimin të na këshilloj, qoftë në mënyrë të drejtë, qoftë edhe me pak tendencë, gjithsesi ne jemi të hapur, paktën unë personalisht, sepse njeriu sa të rroj do mësoj dhe gjithmonë ka vende për përmirësime, kështu që lum ne që kemi kush na këshillon. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Faleminderit të përshëndes dhe të uroj
Ditë mbarë ty dhe gjithë teleshikuesve. Faleminderit shumë. Po, më thuaj. E para gjë që do thoja, jo gazetar. Askush nuk quhet gazetar, moderator dhe speaker lajme. Fjala gazetar është fjalë e madhe. Po, e kuptoj. Të gjithë ata nuk e dim se ku e kanë dëgjuar për gazetar. Është speaker lajmesh dhe moderator. Emisioni. Do të falenderoj thjesht për ta sqaruar se pse po e gjej gazetar. Po. Dhe sa për shembull në teatrin, nga Gjirokastra telefonoi, jam një të paktën shikues i rregullt i reportazhit. Dhe unë do thosha se shembja e teatrit i pash ato bravo i qoftë të paktën artistëve që qëndruan brenda godinës së teatrit, por nuk duhet të përziej politika. Çfarë punë ka politika brenda godinës së teatrit? Çfarë punë ka Basha? Është një njeri i cili e pati Bashkinë e Tiranës dhe ka qenë godinë është ndërtuar në Mosgaboj që në kohën e Italisë. Dhe të vi një njeri që të paktën është marrë me arti, sepse është marrë me vizatimet në Mosgaboj dhe vetë të prish një godinë që është mira vjeçare. Vërtet ajo mund të jetë e vjetër, por nuk mund të prish ato godinë vetëm dhe vetëm një gjë që mund të bëhet është ndërhyrja nga jashtë. Ndërhyrja e veshjes së fasadës së teatrit për i dhënë një bukuri dhe për ta lënë godinën ashtu siç është. Dhe rikonstruksioni i ambienteve të brendshme të këtij teatri. Është teatri kombëtar. Nuk mund të ngrihet askush të vërë dorë mbi të. Është gjithsesi si monumentet e kulturës, siç janë, ne kemi Kalana e Gjirokastrës këtu, kemi zona të mbrojtura nga këtu, le të prejë kush me dorë. Po nuk ka të drejtë se është mbrojtur, është teatri kombëtar dhe ai nuk mund të ngrihet tani një njeri i cili do thotë unë do ta prish të se duhet të marrë fonde. Ai unë mund të quaj atë vjedhje të fondeve. Kryeministri Rama do ta bëjë për vjedhje fondesh. Do marrë fondin më të madh, shpenzon një shumë të vogël të fondit dhe të tjerat ndahet nëpërmjet qeverisë. E qartë. Kush e beson këtë do të jetë mendoj se ashtu. Por që uroj që të paktën ky qëndrimi artistëve dhe i politikës me që u trazua, atëherë le të qëndrojnë. Më bëri çuditje diçka. Po. Thirrja një gruaje nuk kishte lidhje me artistët, nuk kishte lidhje me teatrin, por që ishte një qytetar e Tiranës. Dhe pse nuk u ngrit njëri që t'i dilte kundra? Ishin policë që ishin aty. E qartë, mirë, të falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimi drejt për drejt. Njëri fresh tek faqja e shqiptaria.com në Facebook dhe ju keni mundësi të shikoni rezultatin e sondazhit i cili ndryshon minutë pas minute dhe për këtë arsye duhet pra që të kuptoni më tepër se si kanë votuar deri në këtë moment ose si jeni votuar edhe ju gjatë këtyre orëve dhe gjatë këtyre minutave që jemi duke folur në këtë transmetim të drejt për drejt në lidhje me temën e ditës. A mendoni se artistët duhet të lejonin që protesta e tyre të përdorej politikisht nga partitë opozitare? Kjo është pyetja që kemi shtruar për ditën e sotme në një kohë kur protesta për teatrin vazhdon dhe me gjas do të vijojë edhe ditën e sotme, pasi siç kemi parë ditën e dieshme nuk ka asnjë tërheqje nga qeveria apo Bashkia e Tiranës për shëmbjen e këtij teatri. Do të presim pa humbur kohë telefonatën tjetër në këtë pjesë të emisionit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhë, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Në lidhje me temën, unë habiteve çfarë duan artistët? Çfarë kanë artistët kur aty ju rekomandohet, ju prezantohet një teatr bashkëkohor, një teatr që do të jetë tamam i kohës me gjitha pajisjet. Artistit do të jetë skenën, do të ambientet për të kryer detyrën e tyre si artist. Çfarë duan artistët? Ai premton një teatr në të mirë, një teatr bashkëkohor të dalin kundra. Po të janë militant që i ngresë Berisha, Basha, Ilirmeta, ashtu që bën me kondin e lojrave tek liçeni, ashtu që bën me bulevardin e ri, ashtu që bën me sheshin Skënderbej, ashtu që bën me pazarin e ri, etj, e mbastirën etj. Është lojë e tyre, dhe populli i Tiranës i ndershëm i Tiranës u njeh shumë mirë. Janë popull që e duan teatrin, e duan teatrin, po janë sa që kanë larë nga malet që nuk kanë shku kurrë herë në teatr, do fillu edhe vetë Basha, edhe
thonë që jo duke duk, sepse kjo ka vlerë artistike. Teatri kombëtar nuk ka si vlerë artistike, zotëri. Ato e kanë bërë italianët 38-39 për ushtarët dhe oficerë italian për të argësu ato. Ato merren edhe femra nga Italia dhe kalorin kohën, kalorin e tjerë. Pra nuk është, Ender Hoxha e adoptoi e bën teatr, por që sot nuk plotson kriteret si teatr i Tiranës, kur Tirana ka shkuar mbi 1 milion banor. Kujtohet kur ishte ato hynë në teatr, bllokun teatrin dhe bashkë e tjerë. Kur Boris Jelcini ishte presidenti i Rusisë, opozita i bllokoi parlamentin. Pasi bëri thirrje disa herë që ta lërë, ato nuk pranuan. Boris Jelcini dha urdhër që me top të godisi i parlamentit. I hodhin i presobi edhe gjithë dolën po replumit i higen edhe nuk u panë më ato. Edhe ky Roma, po si të bëjë thirrje disa herë, i hodhi i presobi, jo i qenë se të rritë të patrullit, ke për të pa bashkët dhe tjesë që të t'ikin prap nga teatri. Teatri duhet prishet, të bëhet i teatr i ri, teatri mirë. Politika nuk ka punë në teatri. E qartë. Faleminderit edhe ju që bëhet pjesë e emisionit dhe që ndatë mendimin tuaj me ne. Shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes i besi. Po, të lutem uli pak zërin televizorit dhe më dëgjoj përmes telefonit. Po, më thuaj. Për prishjes teatrit? Po. Unë nuk e kam datë me ato që folin dhe ato që folin mas meje. Por nuk është mirë me thonë që vinë nga venet ku nuk shofin, edhe vinë nga venet që shofin. Teatri nuk duhet të prishet. Unë jam nga Dibra për vetës, nuk kam pas njërë teatr dhe teatri më dhimë se pse prishet në Tiranë. Gjithë Shqipëria punon për Tiranën. Gjithë Shqipëria duan Tiranën të bukur, gjithë Shqipëria duan Tiranën të pashme, të mirë, se ai na pasiron ne se çfarë shteti jemi. E Tirana kur e ka damenën me prish, pse nuk prish ministrit? Kriministrit ato që i bani Ahmet Zogu, po prish vetëm pallate. Nëse Lulzim Basha prish një stalla, ki po prish pallate, ki po prish gjana që i duhen shtetit, i duhen njerëzimit. Në qoftë se folet për politikën e kemi ke sheshma, ke drita, ke uju, ke rruga, ke taksa. Sa herë hapim sytë, mbyllim sytë, ne politikën kemi parasysh. Sa jo po na me frimën. Se folen njerëzit. Edhe emisioni ju du të pisë njerëzit më përpara se ku punojnë. Në rast se kanë kokën kazan të dirhams, le të folin sikur duan. Në rast se kanë kokën kazan dhe vujnë për bukë, le të folin po prapë sikur duan. Duhet ta bëjmë. E qartë, faleminderit. Duhet ta bëjmë me formular telefonatën. Plotësoni një formular dhe më pas të hyni në komunikim drejt për drejt. Shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Po, më thuaj, po flasim për teatrin dhe nëse duhet përdorur nga politika. Teatri duhet të kuash në zënë edhe më ato Me sa duket ka probleme telefonata, ose me valët, ose me recepcionin, pra gjithsesi jemi presim të bëhet pjesë e programit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Urime për emisionin. Po, më thuaj. Me thonë drejtën e kësha lidhë mos me marrë shët, se kom folë edhe herë tjetër. Po më habit aji presidenti, se unë të kam thonë edhe para disa ditësh, aji vetëm president së mund të thushet. Se jarë ka shumë keq për teatrin në ti, po disa gjona që janë prishtu në Shqipëri, nga themelimi, nga demokracia e deri në sot, që ka arë keq? Si kanë qenë gjona për popullin, kanë qenë fabrika të përsosura ka pas Shqipëria. Duke fillu nga zotiku i fjerit, metalurgjiku, kromi, çdo gjonë që ka pas Shqipëria ndërtu. Edhe nuk i ka arë keq këtij presidenti dhe i arë ka keq se u prish ka teatri. Gjithë kjo punë është edhe e bën Ilir Meta. Ilir Meta është kyçi kryesor se e bën se po afrohet pagu për Floririn, për çdo gjë që ka vjedh, i cili e kam thënë ka deklaruar me gojën e vet që ka astiri ka pallatin e bashortës, që thotë. Që çdo gjë është e Ilir Metës. A Ilir Meta është thyt totalisht vegën e opozitës. Ja e nxorri tash hapur çdo gjë e nxorri hapur. Kishte marrë sa libra në dorë e në përshkon të atjerë ke gjukata kushtetuese.
presidenti i Republikës Shqipërisë? Po. Çfarë president është ky? Lumë nxitse, ngrenë gjithë politikonët, ngrenë 2-3 aktis, edhe hyn kryetari Partisë Demokratike me fort, shtyn polis, i cili ka qenë ministri i brendshëm, shtyn të polis edhe futej mrena këta me ata simpatizantët e tij. Se kjo është politika. Unë do t'i thosh, duhet marrë menin teme, po Edi Rama të vazhdoj rrugën që ka nisë. Ka popullin në vete. E ka popullin. Jo për menimin tem, po shofim se lëvizim çdo ditë. Faleminderit. Faleminderit që bët pjesë e emisionit. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit, zonjë, më thuaj. Faleminderit për misionin që jepni, po ju si gazetar duhet jepni një temë gjithmonë politika. Se të jepim një temë për çmimin e naz buks, të shme për apozitët që bëjë gjithmonë politika, teatri, që gjithmonë se shkojnë të gojohen ata të merren me çmimet, me bukët, me shumë neta që janë të... Po, e kuptoj. Faleminderit edhe ju që bëni pjesë e këtij emisioni. Sigurisht që ne morëm këtë temë për shkak se ishte shumë aktuale, por ne gjitha i kemi trajtuar sepse është i vetmi emision mëngjesi që nuk bën pushim as ditën e diel, pra ne jemi çdo ditë tek ju dhe sigurisht që ka kohë për të diskutuar çdo lloj teme. Ndërsa është shumë e rëndësishme edhe të deklarojmë që sa herë që ne marrim një temë tjetër sociale, ka shumë pak interes për të dhe gjithmonë telefonuesit e këtij emisioni do të kalojnë se s'bën tek politika, kështu që është e kohë të marrim tema të tjera sepse do të përfundojmë duke folur për politikë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhët, falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Përshëndetje si emision. Po, faleminderit, më thuaj. Lumt na për kush na urdhon e mirë për po ke kanë kryet detyrë për të nënë përgjegjësit. Po me kanë qenë të atë, ka qartë të sa ka bëhet ma, a gja si po qëhet në tanë popullë. Po unë se ditë se s'interesohen për këtë popull që do harë nadje, e që do punojmë e ku do punojmë. Jo të atë. Si këtë president çdo vaj i gjajet, veç me dalë kuna partisë për shemë si ashtë në pushtet. Unë se kuptej, se ku duhet me dalë këta politikanë, si nuk përmënohen për këtë popull, veç në duke përmënohen për pasurit vetë. Sa kërë vjetë dita, po i sholla, po këna rrisë, me arë dita, se na 100 lekë shme po asë në gjepë, kur ta qëshën bankë, duhet me deklaru se ka të ka ardhë. Ata delën për gazeta, se kanë miliarda, e kanë hotele, si në çdo qytet, çdo politikan e kaj hotel. Unë se di si s'kërhin kë shtet, ose mas mba me thonë, për me o gjithë jetë këtë pasuri se ka avunën, se me djesë tonë, me djesë ti po të shkret e kanë vunë. Për në tonë shkodrën, s'kanë lonë fabrikë, s'kanë lonë gjë po qartë, atë shkojnë e kapën për një netesë, si s'kanë lonë gjë të nverhosh një tokë, po të javarat të qarësin dhe lejë. Unë se kuftej, nuk e kuftej për këtë popull, ose për një politikan, si shkone i bjen një policit, e shtërë një policëmër. Unë nuk e kuftej. Si i ka bon zote vesh pun partish. Hajde më në Shkodër, të kam thonë edhe herë, merrja të komat në sesa, hajde se që botë në Shkodër, ashtë demokracia në Shkodër të ashtë 30 vjetë. Unë se kuptej pëse folin me i natë partish. Demokracia të ashtë 30 vjetë, për shto mojnë menon ashtë në Shkodër. Një sen nuk e kana përsmarit, një treg nuk e kana përsmarit, ku që në nadi me shku me punue, nuk e kana përsmarit. Bujësin që duelit zera se kana përsmarit, as kana ku me shku me shqit tregun tonë. Unë së të kuftej se që i ka bo kjo parti e që pa i ba tjetëri, po pësë zve ligjet tjetëri Roma, si tjetëri, vene mërë ligjet shtine në brëngë qo se kanë bo këta gabime që afolet e për gazeta për ditë me miliard ta ka thot, ka vijë filoni, ka vijë me emën e me pasaporte me tana. Edhe prep del politikoni atëve shtën policin, unë se di se si u shkën këj popull më apa mërë, si e di Rom, si salë, si dreshi, si dhirë, pse i shkojnë më apa për këta hora. Dhe sa një policë, sa dhe degeneru më qofë, që se ka vesh kapelen, nuk shkot mu për e polici. Pra këtu kanë degeneru këtë vend. Mjerë Shkodra, mjerë Shqipëria, për këta politikan që i kanë në detyrë, si s'kana buk me hangër, unë se di se shqot popëj,
hajde më zëtim që ai punë. Qohet djali I ri nuk ka ku me shku me punu. Shkon aty edhe e pagun kamajer, 8 orë. Rrinë lanë me njerë me fonet e lokalit, ata fitojnë me miljarda edhe e paguajnë vesh 150.000 lekë djalën e nanë. Ose vajzen, shkojnë e shfrytëzojnë. Punëtor, shkojnë fabrik. Shfrytëzohet punëtorin fabrik me 150.000 lekë, e politikanë, si e Dirama, si Sali Berisha, si Dreshi, si I Tjeri, nuk e din ka I trojnë paret. Kja është një rrezik për Shqipërinë, është I rrezik për politikanë, I shoha kanë arrisë me I po e herë, se tonë politikanë që kanë vijën po me I po e herë me anë, bërë, ka dhe djali em kjo. E qartë, mirë. Jo bërë zote e aram roga që I marrin e popën si e ka qojnë zera, ka qojnë luftje këtë popët të shkëret. Faleminderit. Të falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt, ndërsa përpara se të kalojmë tek telefonata e radhës, do të shohim disa komente të cilat kanë bërritur tek shqiptaria.com në Facebook. Pra, u kap në video dhe ndryshon zgjedhjet, nuk e shpëton dot boll pallerto e vjetër, në shuan Marcel Beko duke ju referuar, Marcel Dajko më falni, duke ju referuar pikërisht edhe presidentit Ilir Meta. Flutura me që shkruan zoti Besi si ka mundësi që kam 2 muaj që s'po lidh asnjëherë, apo pse jam kundër Ramës dhe jam demokrate. Ndërsa ne nuk e dim, s'kemi se ta dim se je Ramës apo e kujt je përderisa ne nuk kemi komunikuar ndonjëherë, kështu që jemi në pritje të shkruar çfarë do të komenti me qëllimin nuk e kap dot dhe unë do ta lexoj të plot qoftë edhe kritika për ne. Byar Bulibashi na përshëndet. Brahimi Flavi është ndalur tek njëri prej telefonuesve, Abdyl Blaçkori. Mund të jenë të vleshme, pra disa mesazhe këtu në Facebook thotë Abdyl Blaçkori janë më të vyera se disa propaganda partijake të disave që dëgjojmë çdo mëngjes në telefon. Faleminderit. Bashkim Gaçi shkruan teatri ka qenë bordello I italianëve, jap se duan ta prishin, duhet ta kthejnë sërish në bordello. Bora na shkruan Saliu dhe Lulit I dhëmbin syt nga ndërtimet e bukura, po kur është fjala për shkatrim këto I vën flakën Shqipërisë, të cilët kanë qenë në 90-ën që prishin çdo gjë, uzina, fabrika dhe nxonën popullin në rrugë. Tani u ardh ka keq për teatrin, nuk I ha më njëri këto lojrat e këtyre politikanëve si Saliu Iliri dhe Iliri, pra thot mesazhi I radhës. Mirë, duke falendëruar të gjithë ata persona të cilët na kanë shkruar edhe në Facebook. Në këto momente nuk e di nëse do të kalojmë tek një tjetër telefonat. Shkojmë tek telefonata e radhës e fundit para se të kalojmë tek trafiku. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Me teatrin, ka mendimin që ata nuk duhet pranonin partit politike që të beshin pjesë përbërëse e kësaj proteste. E para, e dyta, si ishte mundur që Lulzim Basha hynë gjoja në ato gjoja se mbron teatrin. Është njësoj si që bëri pseudo presidenti Nishani, që vajti në kendin e lojrave dhe I thoshe protestusve vazhdoni. Edhe Ilir Meta, rolin e ti luan tashi. Pra kemi të bëjmë me një kundërvënie ndaj shtetit. Po. Por unë mendoj, kam një problem tjetër më të rëndësishëm se kjo. Po. Jemi në 75 vjetorin e çlirimit të Adeut. Dhe është inexistente qeveria, kuvendi popullor, media, për të pasqyruar veprimtarinë heroike të lavdishme të luftëtarëve, të luftës për çlirim, për lirin që gëzojmë sot. Si ishte mundur që të mos flitet asgjë? Po. Ky qëndrim për mendimin tim është një tradhti kombëtare, do thosha, se ne I mohojmë vetes meritat që kemi, vlerat që kemi si popull e si kombë. Atëherë unë do të pyes, do vej kryeministri me një sene në dorë pranë lapidarin në Shqipëri, me gurë duhet zënë, ai edhe të tjerët, që nuk po marrën pjesë në asnjë përkujtim të ngjarjeve të krijimit të informacioneve e gjithë datave historike që kanë të lavdishme për lirin që gëzojmë sot. E qartë, mirë. Pra, hipokrizia në Shqipëri ka arritur kulmin. Zgjohu media edhe juve, zgjoni, pasqyroni realitetin shqiptar. Të tjerët nuk kanë vlera dhe I krijojnë. Ne I kemi dhe
i dekonsiderojme. E qartë, mirë, falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt, ndërsa për momentin do shkëpusim vëmendjen nga telefonatat për të folur për trafikun dhe për gjendjen se si paraqitet në kryeqytet ditën e sotme lëvizja e automjeteve në këtë ditë e njëjtë, në një javë e cila në fakt ka qenë e qetë dhe nuk ka patur problematika apo rrallë të gjata siç ndodh ndonjëherë në kryeqytet. Do të lidhem në këtë momente me Eldin nga Radio Taksi Lux për të na përcjellë gjitha detajet e asaj se çfarë ndodh sot për trafikun. Eldi, mirëmëngjes, përshëndetje. Tek dogana është e qetë, kështu që është një indicë e mirë për të kuptuar çfarë ndodh në gjithë Tiranën. Po bezi, mirëmëngjes, përshëndetje. Aktualisht ashtu siç përmendët dhe ju, lëvizja në aksin më kryesor të lëviz nga fundi autostradës, patjetër dhe nga pjesa e veriut drejt Shqipërisë drejt qendrës, për momentin pasqyrohet e qartë. Pa probleme, kryqëzimi i parë është i pastër, lëvizja në krahun e djathtë që vjen nga fundi autostradës, i kalueshëm dhe pa trafik është kryqëzimi i dytë që vjen Lord Byron, pa probleme në dy krahët e saj dhe deri te kryqëzimi i tretë situata është e qetë. Ka pak fluks trafiku krahu i Majt që ngjitet gjithmonë drejt autostradës, rruga Drita Noxha, po jo me intensitet lart, pra paraqitet me pak fluks. I njëjti raport është edhe në segmentin e rrugës Kavajës, qendër kombinat dhe anasjellas situata është e qetë, vetëm rruga Tre Dëshmorët ka një fluks të lehtë trafiku, vetëm pranë kryqëzimit, pjesa tjetër që lidh të dyja lëvizjet drejt kombinatit dhe anasjellas situata është e qetë. Ndërkohë Nazare për momentin qarkullon lirshëm, sepse është shumë e rëndësishme të japim informacion për këtë pjesë që lidh pallatin me Shigjeta me sheshin Shqiponjën dhe anasjellas, pallatit me Shigjeta qarkullon me trafik normal. Rruga Elbasanit ka prezencë trafiku, pothuajse e njëjtë me ditën e dieshme, më poshtë se kryqëzimi i rrugës Ismail Qemali pranë liceu artistik dhe deri pranë kryqëzimit me Unazën paraqitet me intensitet trafiku jo të lartë, ka prezencë trafiku, por jo që të krijojë val paktën deri kryqëzimi i parë është i kalueshëm fakulteti ekonomik, filologjiku, semafori pranë ambasadës amerikane dhe vazhdimi drejt liceu artistik është i kalueshëm. Ndërkohë zhvillimet në Unaz kanë më shumë sot të përqendruar numri i madh mjetësh që lëviz në segmentet e Unazës. Kemi nëse do na ndihmoj pak regjia, rruga Asim Vokshi është pjesa lidhëse midis kryqëzimit Jordan Nises me rrugën Dombosa. Por meni krahu i djathtë paraqitet me fluks trafiku sepse përqendrimi më të lartë ka drejt rrugës Drita Noxha. Por njëdhoj ka pak probleme dhe numri i madh mjetësh që qarkullon. Kemi pak prezencë fluksi trafikut, kryqëzimi Jordan Nises deri tek stacioni i trenit, Siri Kodra ka ngjallur prezencë fluksi trafiku në kryqëzim, rruga 5 Maj pranë tregut industrial, situata është e qetë, rruga Bardyl, po ashtu ruan trendi pa probleme në të dy krahët e rrugës drejt Zhandarkut dhe anasjellas. Bulevardi Zhandark që fillon nga zona e Brylit deri te kryqëzimi i rrugës Elbasanit dhe vazhdimi më poshtë i bulevardit Gjesh Fischer ka situatë qetë, bulevardi Baramturi pa probleme, zona e Tiranës së Re një nga zonat më të mëdha administrative, qarkullon pa probleme. Por dhe qendra e Tiranës nuk ka ndryshim, lëvizje qeta në rrugën Luiz Gurakuqi, Vito Ptani është i kalueshëm, George Bush që vjen nga aksi kryesor, Suleman Pasha, të gjitha janë kalueshëm, por dhe rruga Dibrës fikat për një lëvizje të qetë trafiku më poshtë se kryqëzimi i servis drejt në Kaqë. Pra situata të paktën edhe sot parashikohet ose do karakterizohet me 90% të hapësirës të lëvizjes kryeqytetit pa përfshirë trafik. Pra kemi ditë pozitive sot. Eldi, faleminderit për momentin. Të përshëndet, faleminderit. Do të dëgjojmë sërish rreth orës 8:30 për të parë se si ka ndryshuar gjithë situata që përshkruhet në gjithë akset kryesore të kryeqytetit. Pa duhet të përdorej protesta e artistëve për teatrin kombëtar politikisht nga partitë opozitare. Përmes shqiptare.com dhe sondazhit, pra keni mundësi të kuptoni edhe rezultatin e asaj që kanë votuar të gjithë ndjekësit e rrjeteve tona sociale, ndërsa do të lidhemi me qytetarin, pra me telefonuesin e radhës për të treguar më tepër rreth mendimit në lidhje me temën. Mirëmëngjes, përshëndetje. Presim në pak qaste pra derisa ta kemi në komunikim të drejt për drejt edhe telefonuesin e radhës, ndërsa numrin e keni të afishuar gjatë gjithë kohës poshtë ekraneve tuaja, po sigurisht pjesa më e madhe juaj jeni tashmë miq besnik të këtij emisioni dhe e dini pak a shumë numrin ose e keni të regjistruar nëpër telefonat tuaj dhe nuk është se është e nevojshme tua përsërisim apo nuk është se nuk e dini se si të na kontaktoni. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që u bërë pjesë e emisionit. E ndoqja dje me vëmendje atë në teatri. Po. Ai vetëm mund të jetë stallë lopësh. Jo teatr për edukim dhe kulturë dhe edukatë të moshave të rinje dhe të vjetër. Dhe që të thoshte diçka tjetër. Pse nuk urojt me qëse këta opozitare ose këta qeveritare, pse nuk e rojt në fabrikën e sheqerit në Maliq?
Pse nuk e mbrojt në trikotazh e Korçës? Pse nuk e mbrojt në uzinë e precizionit? Pse nuk e mbrojt në azotik në Fierit? Që është ekonomia e vendit, që në kohën e Enverojës një dylym, që të mbjellë e grurë, 1.8 kuntar grurë, për një dylym. Po na mbrojnë një teatr, një stallë kooperative atje, që i ka bërë që në kohën e Italisë. Qatë bëjnë më 100 citë këta njerëz, më qanë këta njerëz, më. Bëjnë një gjerë o burët e beri kymë. Po se bëjnë për vete o ta bëjnë këta qeveritarë, të. Ku është qëllimi? Te nuk e thaj qëllimi, ku është qëllimi? Anë si përvaj që toke që është atje, do të bëjnë teatri, do bëjnë lulishe, që do bëjnë... Miro pafshim. E qartë, të falenderoj që u bërë pjesë e këtij emisioni, ndërsa regjia do të na ndihmojë në këtë momente me rezultatet e sondazhit në mënyrë që të kemi të aksesueshme edhe për të gjithë telefonuesit. Telefonata e radhës, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Tani përsa i përket teatrit aty, ai duhet shembull se ishte edhe parafol si është tamam një stallë baktisha, lopsa, të tjera, po një komision, një specialist nga të teatrit, qeveria do të mete edhe të jepte një opinion të tillë që edhe specialistët e teatrit duan që ta prishin. Se edhe kështu direkt që edhe ata të ndërgjegjësojnë që duhet një teatr tamam modern që i përket Evropës. Pika e parë. Pikën e dytë kisha zoti gazetar përsa i përket asamblesë Partisë Socialiste. Po. Tani Partia Socialiste është parti e madhe. Unë jam socialist. Jam në qarkun e Tiranës, në zonën e Xhemal Qefalis. Tani përsa i përket, nuk duhet bërë prerje kokës. Më ka ardhur shumë keq për deputetin e zonës të Shkodrës, që ta heqë në tëra funksionet dhe të ngarkosh ai mund tjetë djali mirë, ai që zhven në kryetari bashkis, po duhet provuar një çfarë rezultati do japë në bashki, për ta ngarkosh edhe me problemet e Partisë Socialiste. Unë jam antar i Partisë Socialiste. Unë tërheq vëmendjen, do të thotë kryeministri mund të jetë edhe më i mençur nga të tërë socialistët, por nuk duhet të ketë prerje kokës. Dimitër Pusati me sa kam ndjekur unë në zonën e tij, ka fituar gati 2000 e ca vota. E qartë. Dhe këta që marrin super që i takon të votave, duhet të jenë në qeveri, ai vetë ndërton qeverinë, jo të fus. Ata mund të jenë shumë të mirë, ca femra, ca çuna të rinj, por kanë provojë të madhe. Dimitër Pusati ka provojë të madhe. E qartë, mirë, falenderoj që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt.